jemi në momentin kur edhe në Tiranë, në të gjitha komisariatet e Tiranës janë hequr minimalisht 20-30 kamera. Dhe besoj do vazhdoj. Por nuk është zgjidhje thjesht sot heqja e kamer. Unë i kam sjell redaksisë së misionit, disa të shikoj për parë edhe ku ja. Ja, ndihmon me materialin që ka sjell zoti Hoxha. Kemi kamera në Shqipëri ka patur edhe për të ruajtur parcelat. Kamera e vendosur në Pemë, është një kamerë. Edhe për parcelat e kanabisit, për ruajtur parcelat me kanabis. Kamera i kishte sjell. Nuk është video, është foto. I kamera. Po po mbulim. Po, ja, kjo është ku. Po, kjo kamera e shikon është ngjitur në Pemë atje. Pse edhe parcelat i ruajnë me kamerë? Edhe me kamerë, është zonë pyjore, është çapa isi është. Ja. E kanë sjellë jashtë, unë kam ditur se ishte kamera e që përdorte Ministria e Mjedisit për parë sa arin kemi atje kaprolla, ku diun, 10 egra. Në fakt ishin kamerat që ruanin parcelat me kanabis. Llogarit, kur ata kanë vendosur në masiv pyjor, është parë kombëtar aty ku është vendosur kjo. Ku ka vendosur në masiv pyjor kamera, si mendon ti në qytetet më të mëdha të Shqipërisë, kanë lënë gjata, kanë lënë cepa pa vendosur kamera? Dhe kjo kamerë e çonte sinjalin tek një person në celularin e një personi që ishte në kryeqytet. Pra kaq e thjesht ishte. Dhe këtu mos mendoj që do vite policia ta gjendë se ku ishte vendosur kjo kamerë. Këto janë pamjet vjetra, po kjo është e mbjell. Jo, më jo. Tani parcela ruaj me këtë, un kam vajtë kam bërë filmimin. Domethënë dhe nuk ngria dot dronin. Dhe më bëra kurioze çan do se nuk ja afrosh ato parcele si qëroret armatosi, si që hasëm qellonin. Dhe fakti që nuk ngrihet droni mendova që aty duhet ketë një pajisje që bllokonte valët. Hyra dhe lëviza nëpër pyll derisa gjeta kamera. Dhe për herë të parë se çka parë në herë tjetër. Në fakt parcela që si DiCaprio, ke okay, filmi i famshëm plazhi. Parcela që ishte mbjell aty, kishte 10.000 rrej. Kishte 10.000 rrej gorilla që ishte kultivari spanjoll që mbjellej për 60 ditë. Dhe aty ja vlente barraqiran. Si bëj për 60 ditë? Për 60 ditë bëhet. Ajë thua, 60 ditë. 4500 euro ishte kilogrami i saj, edhe ja ku e ke, këto janë pamet e parcelës që ka qenë mbjell me kanabis. Po ku ishte kjo tani se shumë qesë? Kjo ka qenë në një zonë midis tre rrethëve, se kishin gjetur ata që edhe të mos gjendeshin, zonën nga Vjenti, Kolonjë, përmet Skrapar. Dhe avioni italian i monitorimit kishte fluturuar në datën 2 korrik, ajo ishte Livaf. Në datën 3, se ata e dini që do fluturon të avioni, në datën 3 kishin bërë mbjellin. Tani, policia po vjen të shmontoj kamerat pa numërtuar në Shqipëri, të cilat dyshohet se kanë vendosur grupet kriminale dhe ne kemi hapur gjithsesi në këtë studio. Për kaq minuta sa jemi bashkë. Ç'po ndodh? Si ka mundësi që u krijuan tani për kam që u kujtuan tani për të gjithë kamerat, e kupton? Ne kemi folur këtu vazhdimisht dhe tani ishin problem që ndodh tani. Ylli herën e fundit që kemi qenë te ty, ishin marrë vetëm. Ne këto kanë qenë prej kohësh në. Ishin marrë vetëm kamerat në Shkodër. Po. Dhe tash kamerat janë vendosur në gjithë territorin e Shqipërisë. Në fshatin më të humbur, po ka njëri që ka probleme me drejtësinë ose ka probleme me kundërshtarët, patjetër që ata vendosin kamerën sigurie. Shërbeu atentati që ndodhi në datën 13 janar, ishte pikërisht dhe përvjetori i festës policisë në Shkodër. Nga ai moment, pra nga ngjarja e Shkodrës. Ja, çmontimi që vazhdon. Nga ngjarja e Shkodrës, kjo është një kështu më vete pse kjo punë e çmontimit, se policët nuk janë elektricistë, se hipin aty sipër. Se do u bjen ndonjë policë atje dhe shikoj hipo policë, se çpun ka policë ti bjen sipër? Ja, ky tjetri është elektricist. Duhet marr, jo mos ka asnjë kam të vetët. Duhet të thresi vetë institucionin që e ka vënë ose të gjejë njerëz që ta bëjë atë. Shërbeu kjo ngjarje, policia kërkoi kamerat e sigurisë për të gjetur kush i vendosi eksplozivën shefit të krimeve të Shkodrës. Në atë zonë, ata që kishin kamera duke dhënë policisë, dhe policia nga i moment nisi një fushat për të mbledhur kamerat në Shkodër, në zonat që kishte grupe problematike. Ky operacion në media pati goxha audiencë dhe vëmendje. Nga i moment, policia e shtetit nisi një operacion në gjithë territorin e Shqipërisë. Sot, okay. Kjo është një moment. Momenti tjetër që ja kam sjell për të konceptuar dhe publiku për çfarë përdoreshin kamerat, është një material tjetër që kam sjell në Milo. Në 22 korrik të vitit të kaluar, një material tjetër, një atentat ka ndodhur 22 korrik të vitit të kaluar. Po, ja kam çuar atë. Po. Ish bërë atë. Dimon regjia me. Ish bërë atentat një njeriu të afërt të Elvis Martinit. Në datën 17 ju vrat djali Xhaxhajt në masakrën e Fushkrujes dhe në datën 22 u bë atentati tjetër në Milot. Personi të cilit ju bë atentat, Ylli Ibrahimi, mburimin tjetër, kishte vendosur një seri kamerash në pallatin ku jetonte vetë dhe në rreth rrotull zonës ku jetonte. Dhe sinjali i atyre kamerave. Kjo tani më shpjegoj çfarë. Po kjo është vendi ku ka ndodhur atentati dhe do të shikoni pak më majtas dalin kamerat.
Dhe çka kishte bër? Ai sinjalin e kamerave e kishte instaluar në celular. Atentatorët kur vajtën për të bërë atentatin, e dinin që ai përdorte kamera, çka janë kamera, dy janë atje, dy janë këtu sipër, dy të tjera janë në krahun përballë, dy janë nga mbrapa pollatit, ai kishte edhe në rrugë. Çfarë i bën tani? Jam ndihmon se dëgjoj një audio tjetër. Pra, ky material, ky material. Po ju kish material. Kjo është ngjarja 22. Kjo, më fal, kjo ka zë. Po, video, audio. Jo, nuk audio. Po tjere, nuk të digital audio. Nuk ka thot. Ky është imbulim se. Dhe në rastin konkret, pra, në rastin konkret, atentatorët çfarë bën? Duke ditur që ky kishte kamera, kam sjellë ca foto që i kanë të shinjuar. Po duhet ta ketë kjo tani. Këtë. Po nuk e di më kanë dhe foto, se kam nisur dhe foto vetëm pasi ka parë. Dhe atentatorët e dinin këtë gjë, që ky ruaj me kamera, që ai dilte dhe hynte në banesë duke i kontrolluar nga celulari pamjet, që a kishte rrezik te shtëpia se ishte pika me dobët e tij. Dhe ai lëviste me Yll Ibrahim, lëviste me blind. Çfarë i bën atentatorët? Përdorën një pajisje bllokues të kamerave. Dhe ai nuk e pa që kamerat ishin bllokuar, dhe ai erdhi në banesë, shikoni ku janë vendosur kamerat, kati dytë të shtëpia e tij, dhe ai duke mos parë në celular kamerat, a dit, nuk arriti ta perceptonte dot që i kishin bërë prit. Dhe pikërisht ditën që ai ju ofrua, u ofrua në banesë me blind, pa i parë kamerat, a dit, ai u plagosë rënë se u vra personi që ishte në timon, një djalë i ri aty që s'kishte lidhje me atë histori, ai shkoi kovpusi, Klisman Preçi. Pra, shiko, edhe personat e botës krimit i përdornin kamerat, por edhe kundështarët e tyre përdornin teknologji më të sofistikuar për të nxjerrë jashtë lojë kamerat. Okay. Pra, veprimi që po bën sot, përsa i nxjerrë ato dy raste, për treguar që veprimi që po bën sot policia, e para një është veprim shumë i vonuar, por mua shqyqyshja e bën po duhet një formë tjetër, për e para për të kapur këto kamera dhe e dyta për të gjetur kush është mas atyre kamerave. Se kudo që vjen sot e instalojnë, madje un kam pyetur shumë zonat të Shqipërisë sot dhe më rezulton që personat që ose grupet e mëdha të krimit organizuar i kanë shpontuar vetë kamera. Kur të vjen do gjejnë aty. Pyetja ime ishte këtu, që te fundit, ëh, që mos e bëjnë këtë ata tani për të mbuluar këtë me gënegallin me këto. Nuk besoj ulë se kjo është një gjë që kjo ka filluar në datën 15. Në Shkodër. Në Shkodër. Pra ne historia me këtë ndodhi në datën 23 ka dalë për herë të parë, mbas 20 janar. Nuk ka pas hetim. Atë është zyrtarisht ka. Zyrtarisht ka. Sa po e thash parë ose jo, mos e dëgjuar gabim. Jo, e dëgjova tamam, po. Jo, jo, s'kem dëgjuar. Zyrtarisht po bëri. Ke gabim. Dokumentat kanë bërë zyrtarisht. Ne kemi thënë që dokumentat ka shkuar zyrtarisht. Po, dokumentat e thot vetë ky. Po thot që në datën. Po ajo është e rëndësishme mo. E gjash. Kur thot zyrtarisht ka filluar hetimi. Tani mund të djosh motet diçka për këtë. Jo, se mikën ora më do i. Herën tjetër vim prap, vazhdojmë, do vazhdojmë. Jo, nuk presim për një sekond. Ylli sa ke orën? Jo, e kam. Dhe ora, s'kam kohë. Ky ja dha departamentit të drejtësisë, nuk e hapën. E vazhdoj. Ky ja dha departamentit. Un jam me dosje Amerikës, nuk e di me. Dosje Amerikës po flasim ne. Me komente me guximin tipi vetë. Një dosje gati, po shem, po shem një gjë nga dosja. Po sa një dosje gati dhe në atë dosje thuhet çfarë. Dhe ai e rreshton çfarë nga dosja që departamenti. Provojmë ta bisedojmë këtë problem. Në atë dosje ai rreshton çfarë faktet për kam dy pyetje tjera. Se hetimi ka lidhur për shkak të Guxim Basha sot më bën. Do të vlojë nga Tirana, vlojë të palishme në Tiranë. Se Guxim Basha sot ka. Sepse origjina Parava. Zimbasha fori sot më. Fori Zimbasha sot. Sot i Hoxha me akuzë për mëndet. Fori Zimbasha sot.